qa bëhet kështu me qa... Mirë dita. Miro pafshim. Sa i gjatë që je. Ullë, ullë, ullë pak, ullë pak, të lutëm ullë pak. Ja, tani nuk të lojë shfarë. Të shqetsoj? Asun. Më falë, shfarë po bënë me atë librin? Po e ledzon? Jo, vras miza. Po, prej sa të vi miza këtu edhe e vras me libër. Po më falë, po si i thëret mizat mi? Apo, kujtova, i vën ashtu, dhe më thënë, mjallët aty dhe tak, vjen miza. Jo, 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 ja fut e kotë. Ju këndoj Nina Nana, i vën në gjumë edhe i vras pasaj. Po e ledzoj, po e ledzoj, libri po e ledzoj. Mora vesh, mi e mora vesh, po e ledzon. Edhe këndon. Kurso u për e ledzoj libri ti. A, shumë mirë, gjitha i libër, gjitha i libër. Si, e mbarove, apo... Jo, jo, kam ledzuar vetëm gjysmë. A. Pa, disa i bukur që është mi. Po, ku e diti që është i bukur? Libri nuk e të qoshtë dhe i në fund, do shta a i libri që për ledzon ti nuk e se ka në i finale ku që di se qëfar. Po, unë e dija këtë që theti, e di që bëra, ledzova pjesën e dytë, pjesën e dytë, pos më përqe u libri nuk e ledzoj farë. Më falë, ata kam thënë që kam blerë cërullar? Jo, nuk ma ke thënë. Ja, sa po ta thash, unë kam blerë cërullar. Êshtë i bugur shumë, po praktik. Duket. Dhe di pëse është praktik. Se është? Sepse nuk ka kabull. A, shumë mirë, shumë mirë. Po ti si e ke cërullar? Me kabull, me kabull e kam. Po, e kam një kabull kaq, kaq të trash. Po edhe kur duat të flas, e marë, e lidh kabullin me cëllularin edhe me shtyllën e korentit aty ke lagja edhe flas. Po, bravo, bravo. Po më falë, po me telefonatat ja shtetit... Me shtyllë të tensionit lartë. E shtrim kabullë, e? Po, është i shtyllë të tensionit lartë aty, e lidhë aty flasë me jashtë. Kur dhe flasë prapë me brënda, vi prapë tu ke shtyllë e koretit ke lagja. Shkoj dhe vijim, kupton? E shkoj dhe vijim. Uuu, ashtu kam parë njërin që flisë në telefon, shkon të e vinte, kur se vlaj vete, di që bëri? Që bëri. Vetëm shkoj, se për të ardhu nuk erdi, se është kilim akime. Me sigurit do të këtë pasur si markën e cellularit ti, ma, që shkonte dhe vinte. Ka shumë në si, shkonte dhe vinte. Ka pasur me kabull. Me kabull, me kabull. Ma në ti, në rënumërat? Kurdo? Kush është? Foli gjë. Foli? Ha? Gjë. Ja. I shkëmbejmë numërat? Qarë thua, më, qarë thua? I shkëmbejmë numërat, po them. Si ti shkëmbejmë numërat? Jo, jo, mos më keq kuptoj. Jo ti shkëmbejmë që ti më falë mua numërin të ndë, unë të falë dy numërin tim. Jo, jo, se kisha këtu. E kisha i shkëmbejmë. Bërë shumë mirë. Bërë shumë mirë që ma shpigove këtë. Po, jam njeri i sakë, nuk shu. I bëjt e gjitha, i bëjt e gjitha. Dukes. 066. Sa numër i bukur. Shumë, shumë. Ishkë numër, ishkë më qyrë. Fantastik, fantastik. 2, 2, 2. Baras, 6. 2, 2, 2. 3, 2, 2, 2, 2. O pra, bëjnë 6. Më falë. Matematika nuk është opinion, është shkencë eksakte. Shlidhje kadë, thash shkruaj 3, 2, 2, 2, 2. Nuk thash tim bledhe, shkruaj 3, 2, 2, 2, 2. Mi, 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 për shkruaj 3, 2, 2, 2, 2. I shkrujte? Po. Gjasht. Të thash që bëj gjasht? Të thash? Të thash që bëj gjasht? Lidhje ka, që lidhje ka, kështu qëlloj. Ja, ja, nuk qëlloj kështu, se s'ka si qëlloj, sepse matematika është të shkelës eksakte. Eksakte, e ti ma fesh, shkelës eksakte. 5-5. Më falë, 5-5-a? 5-5, 5-5, 5-5. Si, 5-5-5-a, po nuk më delë kërë rubrika. Bjere këtu, bjere këtu. 0, 6, 6, 2, 2, 2, 6, 5, 5, 1, save. Kaq. Bravo, sa po knaqemi. O, qpyet, qpyet. Mos më shikota një që nuk qesë, kur kam 3 minuta kotë lirë, o, qesh, qesh si lopë, qesh. Veteriner? Jo, është si të zbulmeti. Vojnç, vojnç. Alo? Alo? Me ti, mua po mërë? Jo, e di pëse? Pëse? Thash për e verifikoj numin është i sakt, apo jo? Mi interesitja, apo jo? Po sigurisht është i sakt, të qa mendove se të dhash numër të gabuar, sigurisht është i sakt. Jo, më po, është telefoni vogël, i ka ato butonat e vegjit dhe unë kam gishtin e trash. E thash, mos kam shtipër në numër dhe marrë në njërin Belgjik kota. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë.
Sa po knaqemi. Rofsh, rofsh, më ke bërë një derë të paparë që më masolle këtë numër më në fund, kam edhe numërin tënd. Ta lutem. Jo, po tash më bëj ti telefon mua që ta kem edhe unë numrin tënd. Shumë mirë, i të kryej vepër, po të bëj një zile dhe mbasi të mbarojmë këtë punë, po as duk fare këtë numër, ha ashtu. Alo? Alo? Kush je? Kush mendon ti se jam? Ua, më fal pak se kam një mik këtu dhe kishim një bisedë në mes. Një sekond, mos ik, a? Po flas. Po flas me njërin. Më duket se është një kushurinë nga Shkodra, se ka një hall ashtu. Ja, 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 mbaroj me to. Mbaro, mbaro. Alo? Alo? Ha. Alo, dëgjon. Alo, se nuk të dëgjoj mirë, alo. Jo, jo, jo. Si as po dëgjoj mirë ti? Alo, se mos ndoshta je i zënë. Jo, jo, nuk zihem me njeriu, un kam 5 vite. Kam një njeri këtu, më dëgjoj pak, është njëri që grindet këtu, po edhe këtë do e sjell në Terezi. Ajo dëgjoj, dëgjoj këtu. Po. Se mos je i zënë me ndonjërin duke biseduar e kam fjalën. Jo, po jo, ashtu jo. Të marr më vonë po qese. Jo, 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 s'ka problem. Mirë, a, dakor, flasim më vonë, flasim më vonë. Hajt, hajt, miru fafshin. Se çishte njëri që më tha për ca qese. Se mora vesh fare. Po s'ka problem, vazhdo bisedën me të, nuk prish punë. Jo, me jo, po ku di unë i shkrejtë tani, kush di, kush... Jo, jo, mos i përdori më telefonat, sepse valet e telefonit të prishin trurin. A, ka... të thuaj, a të thuaj, a të thuaj. Valet e telefonit vinë vërdalë, kërkojnë tru gjithandej. Po në rastin tëndë, me siguri që bëjnë gjiro boshe. Po qese jo, i vinë e telefonit... U, kërme... kam harruar qesen e bukës, mi. Më bëri vjera një qik buk me gjalpe me djallë, po sa e mi që ishte, dy feta plot. Më falj, të i gita marrë dhe të i... Këtë marrë, është vjerën? Jo, jo, bajanakun. Po qesën, qesën e bukë. Po i, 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 i,